Mecur i kthyem këtu në studio, i kemi ndru pak vendet unë dhe Shëndriti se dashëm me provu. Sa duna më nisën. Okej, po fillojmë pra këtë pjesë të dytë të emisionit Dita e Re. Në studio kemi të ftuar profesorin Halil Braha, i cili është edhe profesor i filozofisë sociologjisë në vitet e 73-74. Nëse nuk ka buan. 73-74, domethënë. Po. Ka filluar dhe tyrin është përfunduar. Faleminderit shumë për kohën që ke ndarë për neve. Faleminderit, profesor, është kënaqësi. Edhe ju i falenderoj për mirë kuptimin dhe për kohën që keni ndarë për ne. Me shumë kënaqësi. Do të flasim për pjesën e mjekimit popullor, e që me shumë ilaçe bimore, kështu i themi, pretendoni se arrini të shëroni gojja shumë sëmundje, e aq më tepër edhe atë të kancerit. Po para se mi fillu se qysh ndodh kjo edhe krejt të, kur e ke kuptu ndoshta që e kanë këtë fuqi bimt? Qysh ka njëzë gjithë qka? Njëriu si qenje generika për përgjithme, mështom universale, gjithmon duhet me i bo pyetje vetës. Pse kom lindë, pse jatoj dhe qka duhet me bo mes lindjes dhe vdekjes. Okej. Për çka konsideroj se gjithmoni kemë bosh vetë vetës dhe të tjerve që t'u lomë diçka të vlefshme. Vlerat jënë prej matë ndryshmeve. Dhe me thonë t'u fillu prej vlerave minimale, mesatare dhe ato pak ma universale apo të përgjithshme. Për llogarinë teme, vlera themelore është që njeriu ta kuptoj cili të atë dhej i takon dhe të mbroj dhe të adon atë dheju në vetë. E më rënësh ati atë dheju me përcjellë qka mund bon dhe qka ka. Po. Si atë dhej, nuk do të him qashti politike, shifet ku jem, por sa i përket atë dhejot, si tokë, si konfiguracion, si relief, na kem një tokë shumë të pasun me bimë. Botën bimore, se është flora dhe fauna. Po. Që ndërlidhen gjithherë, se bima si bim i shërben edhe botës njerëzore dhe shtazore. Na vetë shumica kemi pas rast me i rujt baktin, bimen helmuse as baktia nuk e konsumojnë. Kështu që për marrë deri te një ori në lidhe me bimen, se çfarë vlera ka, njerëzit edhe në kohët pagana, po në atë kohën kur njeriu ende nuk ka pas kontakt ndoshta edhe me dritin, është ushqyer me lëndë të ndryshme apo me materiale ndryshme të natyrës. Zakonisht shija dhe era apo aroma në produktit të natyrës i ka tregu se është për konsumim apo nuk është. Kështu që sido që tjetë, bima gjithmonë është në shërbim njeriut të botës së gjallë. Po. Deri te ajo ideja se çka ka te bima, normal gjithmonë i paraprin secilit profesion një diçka apo një dikush. Ai dikush i ka qenë familja dhe njerëz për rreth që janë marrë me shërimin e smundjeve ndryshme prej më thjeshtave. Se ndoshta për kohën kur ato kanë ekzistuar, si kur s'ka bje zeba po zhuga, ka qenë malarjet ato, se ato s'kanë qenë bashkëleta malarjet e do tjera, jenë përpik njërë naturale, normal, gjithër t'y kuptu se edhe mjekësia ka mungue, pa. Edhe kështu që si fëmi, t'y shku ma styne, t'y bo pyetje, ku shpesher më theshin, ik se na ke lodhë. T'ju mënu me kuptu se ku pe marin atë bimë, si e trajtojnë dhe për shka e aplikojnë. Po. Ndërko ju njiheni edhe si mjek popullor edhe keni realizu disa, le të themi, ilaçe popullore që pretendojnë që shërojnë shumë sëmundje. Cilat sëmundje e në ato që i shërojnë këto ilaçe të profesor Braz? Përvoja ju në është pak ma e përgjithshme, apo ma një horizont më të gjonë, po kryesisht kove të funit të llogaritë se cilat janë më të shpeshta, cilat janë prezente të njerëzit, të fillu prej bajameve,
Se bajame ju thëm Shqip krenik, po krajnici është kinisht e kanë këthyre me një demonitiv njerëzit, ty mu se kuptu ndashto se ty mu se zbulu se është Shqip, dhe më thonë bajame. Pasta janë gjondra tiroide që janë të njëjtën fush rreth fytit, hemoroidet, kove të funit diabeti, edhe disa matë përhapuna në... Ka kërkesa dhe për obezitetin, po në për obezitetin apo mbi peshën e kumë thoni diçka tjetër. Njeriu duhet ketë kujdes të di që ka po konsumon, edhe mënyrë shumë thjeshtë e kumë thonë. Kundo është edhe në libër e kënë këto dikun, për cilë vetë vetën që ka poshtin gojë dhe që ka poqet për gojë. Që ka poshtin gojë dhe thëtë të kesh kujdes se e mundon fiziologjin, e mundon organizmin. Po që ka poqet për gojë, rruje se mund shkosh në shregullimin e moralit. Ndërkohë, shkenca mjekësore pretendon që diabeti nuk shërohet, por menaxhohet. Ndërkohë, ju thoni se ilaçet tuaja e shërojnë diabetin? Jo. Okej. Asnjëherë nuk i kum garantuar kërkuj se është një ndihmë reciproke. I ndihmoj ta stabilizojmë, a i ndihmon ty mos ju ofrua tepsijave të baklavës, kështu thjeshtë. Po. Dhe më kujdesi dy janë shumë. Ndimon për me e menagju pak a shumë. Në bitë gjitha, përveç këtyre që i përmende, e keni thonë që arini me shëru edhe sëmundjen e kancerit. Pra e keni gjetë një ilaq që ndimon në sëmundjen e kancerit. Qysh, cilë është kjo ilaq edhe qysh keni arrit me kuptu këta? Ka pas ndë një ras që ka arë me këtë sëmundje edhe që ka pas sukses kjo ilaq? Por e se mu përgjish në pyetjen tuaj, njerëzit ende nuk e kanë kuptu se bima, shumica bimve, jo, po është një numër i caktuar i bimve që janë antioksidante. Të gjitha bimët që janë antioksidante, shumica për i tyne janë drejt për zdrejti në luft me kancerin. Po gjithëherë të e marë për bazë athe se në fazën fillestare, do të thotë, kur ende nuk ka kaluën metastazë, kur nuk u dzën me pretendue, as klinika universitare, as kjo mjekësis popullore se shëruhet. Për në fazat e hershme, e bojmë një menaxhim as të mirë, që edhe ne vetë habitemi nga një herë. Se janë, sidomos, tri bimë, cilat kombinuona, trijave është një kryesorja që e parandalonë. E me përkujdesjet permanent apo të përdiqme, do thotë ajo nështu i stopohet, nësht stabilizohet, për mësë me shku ma të tje. Profesor, a ka pas ndo një rast që ka ardhë në fillim, do thotë sëmundjes o kancerit, edhe që e ka marrë pikrish këtë ilat që përbët prej këtyre tri bimve, edhe që ka ardhë ndështavë pas një kohë, edhe të ka falenderu dhe të ka tregu që ka pas sukses ilatë? Nuk kom vullnet të reklamohem vetë, gjithmoni më përpik me lonë mu falenderu njështë kur fletë bari, bima apo ilaqi, produkti bimorë ma shkull. Rasti fundit është në Prizren, nuk e ku marrë shënimin, tjetër është në Berlin, gjithashtu njështë tantë jënë, po ka pas rasti që ka marrë dikush tjetër. Kështu që gjithherë, të i marë për bazë, jo ato që i ka thonë populli, që i ka thonë kur ka ymer, dhe mënë kur ka jetë, ka dhe ilaqë. O shumë e vërtet që ne na mungon hullumtimi, mas pari dashuria dhe besimin dhe i bimes dhe për bimen, pas ta i kujdesi për me gjithë ku dhe cila është, edhe mënyra dhe metoda e trajtimit, gjithësisht e aplikimit bimve shëruse. Se bima i ka ato veti që po sa ke arritë të kuptosh se cilë është bima helmuse, jo helmuse, shëruse, jo shëruse. Atërë ti mundesh me jetës edhe me bojë lumëtime se cilat janë ato shëruse. Nëse ke hasë në bimen helmuse, pa e njohë, atërë ke ka bu shumë. Ndërsa ato shëruse, ti ki nevojë me olumëtu dhe me ditë veprimin, gjithësisht ndikimin e ty nëse si e kryenat veprim, apo
ndikimin pozitiv. E kështu që bima ka atë veti se kontraindikacion apo kundër veprim dom nuk ka. Mune... Sindikon kur gjo në aspekte ansore? Por nëse shëron, smundje nuk e len të ketë recidivitet apo përsëritje. Dhe më në shëron plotësisht. Të thotë, nëse veç është, funksionan, është ka ka të shumë fuqi bima? Sigurisht. Sigurisht se është original, është bia, është e natyres. E fatëbarsisht në natyrën e kemë shumë pastër, se është e pa industrializuar. Dhe më thonë, gjitha biesht tona janë me bim shëndeshme, me bim të pastra pa ndikime kimike. Po, profesor, a ka pas raste kur ndoshta vinë, tregojnë halin, le të themi kështu, halin e sëmundjes të ju, edhe thonë se ju njiheni si mjek popullor, edhe thonë doktor, e kam kancerin, edhe qysh e përcakton çfarë ilaçi ti mja u dhonë? Apo është vetëm një ilaç që i ke edhe ajo është standard për të gjithë? Smundjen matinzare e kom quajt smundjen e diabetit. Po? Po një loj tinzari është edhe kanceri, se diri sa të fillon me ndiku bukur shumë, nuk hetohet, se nuk dham. Se dalimin mes tumorit e kancerit është se tumori shtohet. Ndërsa kanceri gryen, dhe mund bren, han, qelizat. Po? Ishtu që diri sa shkon një shkall të caktuar, shumica njerëzve nuk e dina që kanë veç qofë se i rëngati si dhe të popullë veti me analiza e mbikëqyrje klinike. A kanë ardhë institucionet të te për me bisedu për çështjen e ilaçit? Jo. A janë interesu, do më thonë, farmaci të ndryshme me studiu këtë ilaç, me pa, a ka me të vërtit një impakt në shëndet, apo fare nuk janë interesu? Dëgjo, në aspektin e përgjithshëm, unë jam i kënaqur dhe shumë i lumtur kur e di cilit kombi takoj. Po në anën tjetër, neglizhenca apo nazgjoja, si thot populli, për shumë çka. Jo se tash unë jam t'ju përgatit me thonë pse s'vin atë pyetje që pe bën ti. Por shumë raste janë se deri sa del prej mali, në livadha aty e shohin të gjithë, atëherë... Është vonë, është vonë. Ndoshta është pak vonë, me gjithë që nuk do të thotë tash unë se lakmoj me jetue 200 vite. Po për aq kohë sa ka thonë Perëndia dhe sa kom kujdes të ruaj shëndetin tim natyral, ka qenë mirë edhe një bashkëpunim normal edhe një pse jo, të institucionalizohet apo të kalon një shkollë pak ma... Do të thotë, ti... Po e thu që ilaçi në këtë rast e ka fuqin që mundet me u pranu edhe institucionalisht edhe mundet me qenë me gjithë për shambull edhe në banatore edhe me pas një bashkëpunim me juve. Sigurisht nuk i ku asoj. Se as në arsim, as në malë për bimin, as në rrugë, as e herë nuk kom qenë gjelozë. Ekstrem, për ndoshta e gjeloz as pe i matë vojtëllive. Ke qenë kështu i hapon, për përse mi ndimu edhe tjerve. Sigurisht, transparenca është edhe sinceritet është gjithë qka që njeri unë e lenë nivelin normal. Kështu që nuk ju kom frigu as konkurences, as dështimeve, as një situate kështu kur e di se ku jam dhe me qka merna e qka mu i bëj. Një veç në aspektin e shërimit me bim. Po edhe në arsim, 23 vite e kom punue, asë i herë nuk e kom përdorë shumë plakën dhe unën. Kom gjetë metoda, kom gjetë... Po duk është kështu pozitiv. A ka pas figura publike që kanë marrë ilaçin tënë? Ka pas. Nga skema politike? Edhe nga skema politike, ka pas edhe nga religioni apo klerikët. Po këto, ndoshta, nuk është ndaluar se turp për me thonë, po më duket sikur po reklamoj pak më shumë me pelon. Jo, nuk është as pak problem. Se po pa, dhimta nuk pyet kur ku je, çfarë funksioni ke. Veç mundohesh me gjithë. Organizmi i secilit i veçantë. Okej. Ata e kërkon pushtetje, kërkon ndihmë. Po. Tek pjesa e mjekësisë popullore, shohim që në vendin ton shumë shpesh ndoshta propozohet diçka në kushte shtëpije ose diçka tillë. Sa arrin qytetarët në Kosovë me i besu mjekësisë popullore, e ndoshta shpesh herë me qitë edhe para asaj
mjekësis të duhur, ta mën shkencës në përgjithësi. Sa e vrenin do shta prej komunikimev që keni me njerës këto? Të gjitha janë të përqendruara në sistemin nervor, ku ka burimin edhe logjika. Tash në qovë se thëmë, akull është nxehtë, do thotë e ka na bo një lapsus logika, apo një gabim logjik. Ose katërore është i rëmullakt. Po. Njëriu gjithmonë duhet më unisë nga një parim, se si shef gjonët, si i kapë dhe si i trajtonë, gjithësisht si vepron me to, apo si i përdorë. Shumë njerës, ndoshta dhe mu më kanë talë, si ma i ri, në grumbullim bimve, ku për i qonë, që ka përdonë me to e tjera. Pa to, su më kanë diku, asot, asat herë. Kam jaft njerës, edhe të pashkulluar, që i besojnë, se e dinë që natyrë është natyrë. Po ka dhe të shkolluar që nuk i besojnë fare. Do shta dhe është ai gjeloz, pse i bëj konkurencë, ose jo, nuk ka të bëj këto me konkurencën. Na jem të obliguar moralisht, si njerëz, një kombi, me ndihmue se cilin që ka nevoj, se cilin mënyrën e vetë. Po që se ka mundësi, bashkëpunimi, edhe institucione shkencore, apo klinikat universitare shkencore, me put këto premisat, apo krahin tonë, mundësin, apo ndihmen që më në dhomë, për një unë tjetër, ajo është edhe ma mirë. Si kur hojë që si thana anë groshen, se groshi thonë pasulit, tha po po me kom me mesh, tha uha. Ske shkangër për smiri. Sigurisht, edhe po, pse mos me bashkëpunuar, nëse donë dhe është interes i gjithë tjerëve. Po, më intereson me ditë për këto bimët edhe këto ilaqet, për se cilën smundje, për se cilën problematik jënë të ndryshme, apo i bëhet një farmikë si paka shumë me të njajshme? Normal, normal po. Ka dhe kombinim, ka dhe të tila që shkojnë veç. Ne kemi shkue në të drejtim që me zbulu dhe bimë drunore, se ka bimë drunore që shërojnë. Ajo mund tjetë që shkon e vetë një në shërim, ose në kombinim me ato barishtore. Po kësi kombinimi, duhet ajo drunore 3-4 orë të zihet, e ka 20 minutat e fundit me alonë edhe ato barishtore. Se për barishtore në e të provat. Tjetër është, unë një mesaj kisha me dhonë për gjitha ta që kanë pak kujdes për shëndetin e vetë dhe të familjes, mos t'ju largohen ushqimeve të preferuara që i kërkon organizmës, shpesher edhe në formën populore, këmë thonë. Mos i epë synit bukë, po epë i lukëthit. Në zbërthim të thjesht dhe thëtë, synit të imbetet në brez, apo zhigë me hongër të pësin, po kur thëtë lukëthi mjaftë ndërpreje. Mos e ngarko ma shumë se që i kërkon. Se të thëtë jenë pasojat ma vonë. Para se me kalu të këpjesa libret, se po e di që po do në me pyte dhe sigurisht që e kemi libra të to dhe nuk kemi se si ti kalonjë, edhe një pyte tjetër, a ka ndo një sëmundje tjetër që je duke u mundu tash gjatë kësaj kohë me zbulu një ilaq? Që je duke punura thësaj, shambu? Drejt me thonë, jëmë t'ju përpik me përforcu këto CA, apo kancer, se CA është kruin, për mësë me kuptu aji pacienti, që aty i kom, dhe më dhënë gjitha përpjekit, me përforcu dhe me vënu sistem pak ma të fuqishëm. Edhe, njëkosisht, një smundja është pemphigus vulgaristirit latinisht, ajo është si kur kur e djegë njëri unë me gaca. Ajo është meron se psoriasis vulgaris. E këto e shërujmë të psoriazën, se shupe flejte i thonë Gjermant, Leblon, Shlike, Frances, se defe qënë Turku, në i qujmë Rejpu, i Repullar. Shqipria qënë Hia Natës, qëto që dorin si lisha trupit dhe mënë psoriazën. Po ajo është edhe me keqe. Dhe më meron se psoriaza. E psoriazën e shërujmë. Plëtsisht. Është edhe lopus. Po lopusi dhe është zoti e i mrenshëm të kërkush. Së është gati maj keqë se kanceri. A lopusin e ashtëm e shërujmë. Sa i shkon ty e gropua pjesë të ftyres, nuk është asaj i letë. Shtu që qitojmë ma te për i përshëndruar në qito 2-3 me i përforcu dhe
Nuk e di sa mi kanë dhonë mua tasha 110. A kemi trashëgu këtë pjesën recetave? Po, tre ditë mi koma i mes mi kam sue. Edhe një ditë në humori këmë thonë nuk pëtë lo langua për zagar, për pëtë lo zanot. E, zanoti është këtë gjaj mirë, vëlla. Po duke që të me zanot mund është me mbjetu mas mirë. Profesor Brahës, sa kushton kjo ilaq? Dhe gjo, jemi mënua me shkue një standart pajdalu njerë se ku vepron, ku paguhet, anë Kanadë, anë Australi, anë Evropë, a në regionet tona shqiptare. Ilaqet shumë herë kushtojnë fare pa pagesë, normal ata ndimave sociale, ata janë të lirumë. Po edhe tjerë shpesheri thëmë, i kije mjapë, ose i kije dhimen mos mjapë, ka të shmitarë mjapë. Pse duhet me marë standartin ku jemë, se na nëse i shqeqojmë atonën tjetër, rrugët pëllotë, kafet pëllotë, darës matë me sa tupana. Po nuk im shku ka kjo, së është gabim. Për ndryshe njerëzit në nevoj, po sa ka trokit në zila, po në derën tënde, nuk do të thotë se ti thash duhet më përgatit me marë një dy feshën. Ja, ja, ja. Djalit i këmë thonë këto ruj. Thjesht. I kështu që ato janë prej 2-3 metera, 5-6-10, shumë ta 100-100 a kalon a jo. Dhe me thonë ka varion qmime të ndryshme. Po, në mërë varet se qka. 5-10. Po, besoj që nëse ka pasos... Sa është kjo e kancerit? Sa ka qmimin? Për këto nuk kem bisedua si herë, jo që nuk po duhe me izbulue. Po. Po e silet, se të na veç një herë paguhet. Po. Edhe herë po përseris, ata që i kanë edhe i dhonë me vullnet. Aj që si kaj merë edhe shkonë. Normal. Thjesht. Po qmimin sa ka? Aja mundet me shku dhere 150 krej shërimi. 2 muj, 3 muj, 5, sot ka në vullnet. Sa arë që i duhet? Okej. Një... Po besoj që kushdo që ka pas sukses edhe të i kalu së mundjen me këse me këto ilaje që do të thëtë, ka pasë edhe bakshishet më dhaja, mandej, sepse pikëzimit ose... Jo, më vjen keqë prej opinionit, po njëri unë e rokun halët tjera, se shumë herë edhe pretendojnë, gjithësisht premtojnë. Thëmë, mu se boj gajlën time, mi afton ti me më gëzu muë, me një lajmë se je mirë. Kjo është, dhe... Njështë kanë halët tjera, ju ndoshta që nuk i kujtuat ku ka qena, po... që duhet me boni falenderim. Falenderim i kësura me kërë punë dhe me të regu që është mirë. Këtë përmbush ty edhe të shtëm, po besej me vazhdu me punu edhe ma shumë ilaqe. Sigurisht, po se mëngojmë sukseset, atëherë ty duhet me heshtë. I kemi edhe dy libra këto. Zotri Halil, para se me fillu me bisedu për librin, para intervises, më tha, kur të filloj me folj për librin, mja ledzu këto dy vargje hyrse që janë në libr. Edhe thot kështu. Kush e she atë dheun ëndër, e gëzon zhgëndër. Moti i ligë pritet të përmirsohet, njeriu i ligë kur. Kështu këmë para pasë edhe Fazleha i Rizi. Êshtë libri ku jemi, juaj. Po, e është në vjërsha, po është pak me satirë, humore, sarkazmë. E gjenë vetën se cili aty. Ndërsa e është aforizma, mesajë, porosi, filozofema, fjallë turta. E qëto s'ka me t'adhon me marrë me veti, vëllë? Jo, juve jo këmë përë. Neve nëjka pru, neve nëjka të rrë. Gjdo libri juaj fillon me të njëjtë në thënje. Po se i shohë matë nevojsh me këto që ta kuptojnë e tjertë, se pa dhe nuk ka asgjo. E dyta, mos të shtetën të njerës të ligjë, se mbesin edhe të rritur, sa është book step i ligur. Nuk ndryshojnë kora. Ja, ja. Ndërkohë është edhe një falenderoj, zotri prof. Thela kështu, thela, kur ishe. është falenderoj përjetësisht të gjitha ta që sakrifikuan edhe qenjen e tyre për të mirën atë dheut dhe popullit tonë. Në fillim aty një okun kushtua. Nuk jom do shta një patriotit daluun, po atë dheun ta me duhe dhe popullit. Dukë është e shumë i lidhur me atë dheun. Atë prej ku situata e fundit në Kosovë? E shojmë pak të emocionuar, zotin Braha, por urojmë që vendion të stabilizohet sa më shpejt. Zotri Braha, po e relaksoj pak situatën, pasi që e dim që situata e fundit është gjithë e fshirë për vendin, mirë po e rëndësishme është që
u menaxhu mirë prej policisë së Kosovës edhe shpresojmë që shumë shpejt përmbyllet. Dëgju ma herët të folë në gjutë huaja, edhe gjatë kohës kërë bisedeshim para bisedës, gjatë kritë kohës e përmenë shë gjuhën gjermane. Sa gjutë huaja i din? Asë një. Asë një? Vishë kështu në i fjallë atë këta. Ja, pro, a ti pëse përthëm kështu? Vise din se për shuë. A ti pëse përthëm kështu? Se? Kur nuk di anglisht dhe nuk di internet, ato tira të bjen. Po thua. Se në 5-6 gjuhë nuk jesë kesh në për Evropë. Po ato dyja që për kërkohet sot nuk i di asë njënën. Për anglisht nuk kom fajnë, do shta se koha ka kërkohet e rusishten e frëngjishten. Se na 62-66 kemi kry gjimnazë Mitrovicë, gjimnazë Silvira Tomazini është tjërë. Gjysa profesore kanë qenë të hujtë, po nejse. Kështu që nuk je skesh në për shumë shtete, një komunikim të thjesh ndoshta, por zakonisht teorit shoqërore dhe gjutë më kanë shkue. Shumisën i ku mësu në njërë spontane, kështu veç si nevojë. Kështu që kryesori është gjuhën time e kom dasht e duhe dhe i duhet gjitha ta që kanë lonë gjurmë dhe shënime njërzore për vendin dhe atë dheun e vetë. Për çka i falenderoj edhe për zgjalli edhe për zdekni. Shumë faleminderit që ishe bashkë me ne. Na u knaqëm shumë këtë mëngjes që të patëm këtu në studio. Edhe sigurisht që na prunë një farë energjie pozitive. Gjithëherë po qenë pozitiv. E pa të shnetën mbi gjitha. Me shok e me dashamir, vetëm nëse më lejohet edhe një këshill. Po gjithëshu. Sidomos të mënyra e trushyrit. Në shembull shumë thjesht për thëmë. E këmë thone para studiove tjera. Kur e shoko ka kohëllë në tavolinë, më duke që i ka orë maj madhe janë mikë. Runju prej lonqeve të gazume, prej Coca-Cola, pini ujë si narë, rritoni me ujë, vazhdoni me ujë. Edhe dyta saj, për këta saj që me emocionuat pak, dhoshë zoti e marshin vesh me kokem punë. Se prova mo nuk na duhen me ditë kush është anë miku jynë. Edhe t'jem një vend. Kjo është krejtë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë knasi që t'patëm. Shumë shëndosh. Faleminderit shumë. Gjithëherë punëtor. E të zelë shumë. Do të vim edhe të vendy të të vizitojmë, edhe të shojmë se si punon zotri Braha, edhe me kalu një ditë bashkë me juve, pse jo? Jeni të mirë se ardhë. Me shumë faleminderit. Emisioni Dita e Re mundësohet nga Komodita Home, Emona Center, Keresan, Hotel Pinea, Natural, Abi Green, Riga Farm, Illyrian Castle, Agro Butrinti, Grand Residence Prizren dhe Konsoni. Shumë kisha pas qef më mqëllu që e banesa luksoze që po e dhuron Komodita Home. Ose njona pi 500 shpërblimeve premium. Fitova! Toka tonë arëbërore, të punuara me kujdes dhe dëshni të madhe, e krejt kjo nga duart e arta të bujqeve tanë. Kultivuam pëndër shekuj për t'ju shfirë familjet tona me shumë fruta dhe vitamina. Natural 100% nga zemra e fruta.
tradit me e pamun botën e jashtme që vjen me mësymën nërmjet bedenash e me shkelën trollin e par. Me mjellën zi e terë e me navarfunu e sofrat po kur me në korit. Restoran Illyrian Castle, Prishtin. Prej tokës tonë, në sofrën tonë. Ne kërkojmë ekselencë, kualitet, bukuri e precizitet. Inovacioni është në themelet tona, ndërsa e pamundura është sfida që e tekalojmë çdo ditë. Lider në prodhimin dhe montimin e dyrve e dritarve. Agrobutrinti, krenar në të ardhmen.